Po vjen se Serena Amami, unë jam Cardi B of Albania dhe Kosova dhe kjo është intervista ime e parë, 60 sekonda për Prive! Mendimi i parë me të cilin je zgju sot në mëngjes. Mendimi i parë ka qenë për seks. Mashkulli i ëndrave tua, shqiptar, me cilin do e kaloje një natë? Ferën. Më falë ti e po hoqë. Do me thonë se pas ke pas diqka me Ferën, se para një 4-5 vite vu përmend ke që ke pas diqka. Po kam pas, po akoma kam qef. Ta pas kalon omel Ferën. Po të thosht e Ferën, mbulohu, do mbuloheshe? Për Ferën po, do mbulohesha, se dalë dhe seksi ashtu. Nga të gjithë të famshit me cilit ke pas një natë pasionante, cilje është më i dopti në shtratë? Ka qenë Noizi që ka nejma pak, adin? Po i mirë ashtë, kurse ma është on top, që ka qenë on top, ashtë stresi me Klevion, po jam i disë këtë në dyve. Nëse është Shqipën në rrugë, apo në një studio televizive, që ka i thu? Shqipës, i thëmë në, ti për famë, zemra. Nëse do të thoshtë Arionit të rikëtheni bashkë, a do rikëtheshe? Me Arionin, për famë, edhe në mundës. Ja, me Arionin ja, se ka po kabim. Mori makinën të eme, unë i po në adhurat makinën, a i ma mori. Qka ka fake? Në trupin tënë dhe në ftyrë. Asi gjo, jam e vetëm originalu. Nga gjithë meshkujt e Big Brother VIP Kosova 2 që kanë qenë super të bukur, cilin do kishe në radar po t'ishe brenda? A, të bleron dhe t'ja kësha ka fshqipës, në bleron dhe se kësha lënë, Më së shumë ti, sa raunde brenda një nate? Sa raunde? Të natën. Si maj menë, nuk e di. Sa orgazma? Si maj menë? A ti zëmë 4-5. Thank you, Elena. I love you, Prive.